të infektuar nga COVID-19 në të gjithë botën në vetëm 24 orë. 4 pacientë humbin jetën në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë publikon pamje të rënqetëse. Rikthehen lërat e rrezikshme në internet, fëmijët të riqen përmes kërkesave, më pas u bëhet presion, të miturit në Shqipëri pranojnë ekzistencën. Zbulojnë përgjimet e mjekëve kundrejt parave, fshihnin të vërtetën për kushtet higjienike të supermarketeve, skema e plot për abuzimin dhe me tamponët e koronavirusit. Kompania Kurum në akuzë prej prokurorisë turke manipuloi bilancet për të përfituar nga banka, mediat zbardhin skemën, funksionoi edhe në Shqipëri. Poshat e mbeturinave pranë tregjeve kthehen në burim infeksionesh, konsumatorët e Bashkisë së Tiranës të gjejnë zgjidhje urgjente. Mirëmbrëma, unë jam Besmira Pelusha, i mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora. 4 viktima dhe 102 persona të infektuar me COVID-19 janë të dhënat e deklaruara për 24 orët e fundit në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se në spital janë 110 pacientë, prej tyre 11 intubuar, ndërsa nga pamjet e publikuara brenda COVID situata shfaqet rënqesë. Ministria e Shëndetësisë ka publikuar pamje nga spitali infektiv ku janë duke u kuruar 110 pacientë. Pamje tregojnë situatën e rëndë, por dhe thirrjet për ndihmë të prekurve nga COVID-19. Në raportin e përditshëm, Ministria e Shëndetësisë njoftoi për 4 viktima, mes të cilëve dhe një 43 vjeçar pas një sëmundje bashkëshoqëruese. Një 43 vjeçar nga Kamza, pas sëmundje të tjera, i intubuar dhe në gjendje të rëndë, për disa ditësh nuk ka mundur të mbijetojë pavarësisht përpjekjeve maksimale të stafit mjekësor. E kanë humbur betejën me virusin rrezikshëm edhe një 60 vjeçar nga Shkodra, një 64 vjeçar nga Durrësi në spitalin infektiv dhe një 61 vjeçar nga Tirana në spitalin Shefqet Ndroqi me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Krahasuar me një ditë më parë, kemi 47 raste të reja më shumë, ndërkohë që situata paraqitet serioze dhe në 2 spitalet Covid. Aktualisht në spitalet Covid, në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, janë të shtruar 110 pacientë, nga të cilët 14 janë në terapi intensive dhe njëri prej tyre është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 501 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 102 raste pozitive. Lajmi i mirë është se 50 qytetarë janë shëruar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar në 2264 numrin e të shëruarve që nga fillimi i pandemisë. Do të shkojmë drejt për drejt me konferencën për mediat presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi. Zgjatja e tij, historia e lavdishme rezistencës, mbijetesës dhe triumfit mbi një pushtues që kërkoi të shfarëste popullin shqiptar të Kosovës nga faqja e dheut me fshesën e fashizmit etnik, do të bëhet një herë për gjithmonë e paprekshme nga askush. E dyta, ky proces i radhës është në vazhdim në 22 viteve të akuzave, shpifjeve e fabrikime mbi ushtrinë shlirimtare të Kosovës dhe përpjekjeve të popullit të Kosovës për liri dhe shtet. Por ky proces do të vulosë një herë e përgjithmonë rolin historik të UÇK-s si një rol i pazëvendësueshëm dhe i patjetërsueshëm për lirinë e fituar për të gjitha gjeneratat që do të gëzojnë Kosovën si shtet të pavarur dhe demokratik. Këto përbuzje etnike, maltretimi shqiptarëve, që është në barkun e nënës, sjelljet gjenocidale kundër popullit me të drejtë historike mbi këtë tokë, represioni kulmuar me pastrim etik deri në përmosat gjenocidale, do të jetë një prej faqeve më të errta të së shkuarës që kurrë nuk do të mund të rikthehet në Kosovë. Dhe e treta, unë që pata fatin dhe nderin të kemë rol në luftën dhe në rrugën e pavarësisë e të shtetëformimit e Kosovës. Ndjehem sot edhe me i bindur, edhe me vendosur, se sa përpara këtij ballafaqimi për vlerën e madhe që ka
mundimi dhe sakrifica personale për të quar deri në fund zbardhjen e kësaj historie 22 vjeçare. Një histori e mbushur me lëndime të shkaktuara nga akuzat kundër meje dhe bashkëluftëtarët e mi, kundër luftës sonë të përbashkët me Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, me NATO-n, me Shtetet e Bashkimit Evropian dhe shtetet mike të tjera, për çlirimin e popullit e Kosovës nga diktatura fashiste e Slobodan Miloševićit dhe shtetit të Serbisë. Të dashurit e mi, sonte duhet të përsëris se për mua Kosova është gjithnjë e para. Nëse për Kosovën isha gati të jap jetën kur isha një djalë i ri, sot që jam një prind me thënia, nuk kam fare dyshim se detyra ime është ta mbroj Kosovën, duke mos lejuar që procesi ku me kam përfshirë mua dhe bashkëluftëtarët e mi krejt padresisht të pengoj punët të mëdha që ka përpara atë dheumin Kosova. Prandaj, duke ju falenderuar nga thellësia e zemrës për këtë respekt dhe solidaritet gjithkombëtar, dua t'ju lutem të gjithëve që ta vendosni Kosovën mbi dallimet politike partijake, mbi hatërmbetjet dhe pakënaqësitë e përditshme. Kosova është një amanet që e kemi nga të parët tanë, nga rilindasit tanë, nga dëshmorët tanë, nga heronjët tanë, nga Hasan Prishtina, Shota dhe Azem Galica, nga Adem Jashari, Adem Demaci dhe Ibrahim Rugova, e qindra e mira të tjerë, të cilët janë engjëjt mbrojtës të kësaj toke. Kosova është edhe vizion, është edhe borçi që ua kemi fëmijëve tanë dhe fëmijëve të fëmijëve tanë, atyre që po rritin në këtë vend, dhe atyre që do të lindin dhe jetojnë në këtë tokë që deshen të na mohojnë. Tokë të djegur dhe të përgjakur, ku ne të gjithë së bashku kemi detyrimin të ndërtojmë rrugën e bashkëjetesës demokratike dhe multietnike. Kështu e forcojmë demokracinë, rrisim mirëqenien, e forcojmë shtetin tonë, ndërtojmë urat e paqes së qëndrueshme mes vetit dhe fqinjeve tanë. Kosova sot ka nevojë më shumë se kurrë për dialog të civilizuar mes forcave politike, për stabilitet institucional, për qeverisje të mirë dhe unitet qytetar e politik. Veçanërisht në dialogun për njohjen e saj përfundimtare nga Serbia dhe nga krejt bota. Kosova sot duhet ta kultivojë shumëdhëshmërinë e vendimit dhe të jetojë me debatin e shëndetshëm mes qeverisë dhe opozitës. Por njëkohësisht duhet i flasim botës me një zë dhe të zhvillojmë dialogun me Serbinë me një unitet shëmbëllor çfarë kishim në Rambuje, në Vjenë dhe në Bruksel. Të nderuar bashkëqytetar, unë dje isha një luftëtar në shërbim të Kosovës, ndërsa ju me keni dhënë gjithçka. Me keni besuar gjithçka që mund t'i jepet një njeriu në atë dheun e tij nga populli i tij. Për ndërtimin e Kosovës së re, Kosovës evropiane, atë dhe i gjithë qytetarëve të saj. Për ulem me respekt për besimin tuaj, po jam mirënjohës për gjithmonë. Unë nuk isha e përkryer, por gjithmonë jam munduar ta bëj më të mirën për atë dheun tim dhe për juve. Dua që shtrëngoj dorën secilit nga ju, që përqafoj të gjithëve dhe që siguroj se do të dalë me çdo qelizë time të pastër si loti në fund të këtij rrugtimi që vazhdon.
Në që një pjesë nga fjala e presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi, i cili sot, ashtu siç kishte paralajmëruar ju drejtuar qytetarëve pas kthimit në Hag, ndërkohë ne do ta analizojmë më tej edhe gjatë hapësirës së intervistës fjalën e mbajtur nga presidenti Thaçi dhe aktakuzat e ngritura ndaj tij dhe zotit Veseli. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për situatën e COVID-19 në rang global. OBSH-ja ka ngritur alarmin për numrin e lartë të infektuarve me koronavirus në të gjithë botën. Sipas sondazheve të kësaj organizate, vetëm në 24 orë janë regjistruar 240.000 të prekur në të gjithë botën, ku në vend të parë renditet SBA-ja. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shprehur shqetësimin për përhapjen në masë të pandemisë së koronavirusit. Sipas kësaj organizate, vetëm në 24 orët e fundit në botë janë regjistruar rreth 240.000 të prekur me COVID-19, ndërsa në 5 ditë janë konstatuar më shumë se 1 milion raste të reja. Që nga fillimi i emergjencës shëndetësore janë testuar pozitiv me koronavirus më shumë se 14 milion persona, ndërsa numri i viktimave është rritur në më shumë se 602.000. Sa i përket të shëruarve, sondazhet e nxjerra nga Drejtoria e Përgjithshme e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se rreth 8 milion njerëz e kanë kaluar tashmë fazën e rrezikut. Numrin më të lartë të infektuarve me më shumë se 3 milion raste pozitive dhe mbi 100.000 vdekje e mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të ndjekur më pas nga Brazili, India, Rusia dhe Peruja. COVID-19 ka sjellë edhe një skem të plotë të marrjes së rishfeteve. Në dosjen e prokurorisë për 14 mjek të akuzuar zbardhen edhe përgjime ku prej korrupsionit kanë rënë edhe shtetas të huaj, ndërsa edhe një herë zbulojnë rastet kur supermarketet paguajnë para në dorë për të fshehur kushtet e këqija higjienike. Gjykata ka dhënë masën e sigurisë për 14 mjekët të cilët akuzohen se kanë krijuar një skem të përfitimit të parave me anë të tamponëve të COVID-19. Ata akuzohen se merrnin 5 deri në 10.000 lekë të reja për çdo rast ndërmjetësimi. Ora News ka zbardhur ekskluzivisht dosjen hetimore ndaj 14 mjekëve, ku saktësohen të gjitha veprimet e tyre. Rol kryesor në këtë skem korruptive akuzohet se kishte Niko Nika me profesion mjek në Institutin e Higjienës. Sipas dosjes, ai kontaktoi nga qytetarë të cilët i dërgonte tek mjekja Eda Myftari dhe interesoi për kryerjen e tamponit. Një rast konkret është edhe i 2 shtetasve rus të cilët janë bllokuar në Shqipëri dhe u duhet tamponi në kufi. Atyre u kërkohet që testin ta bëjnë në rrugë private kundrejt shumës 15.000 lekë. Sipas dosjes, e njëjta skemë është përsëritur disa herë nga mjekët. Krahas pagesave për tamponin, mjekët kërkonin para nga subjektet tregtare që i konstatonin në shkelje të higjienës. Prokuroria në dosjen e saj ka dokumentuar 3 raste të marrjes së rishfetit. Rastet janë në supermarketin Alp Market, klinika dentare tek Zoguizisi dhe subjekti Rrezet e Jetës në rrugën Tiranë-Elbasan. Madje përgjime telefonike konstatojnë se ideatori i kësaj skeme, Niko Nika, telefonon një person me emrin Gjergji, të cilit i thotë se jemi nisur për kontroll dhe të rregullojë pastroj ambientin. Në të gjitha përgjime telefonike të administruara tashmë nga gjykata flitet për pazare mes mjekëve dhe subjekteve të ndryshme. Në disa episode, siç është rasti konkret ku kërkohen libreza shëndetësore qytetarëve, u kërkohet shuma prej 15.000 lekësh. Qytetarët negociojnë për çmimin, por siç duket dhe nga këto përgjime, mjekët janë të prerë për çmimet fikse. Në kohët moderne që po jetojmë, nuk është vetëm koronavirusi që ngjall alarmin. Në pas balenës blu, një tjetër lojë qarkullon në internet e cilësuar me rrezikshmëri. Sipas policisë, me Jonathan Galindo, fëmijëve u kërkojnë sfida të forta deri në vetflim. Vetë të miturit shprehet se kanë dëgjuar për këtë lojë, madje edhe kanë eksperjenca me të. Pas lojës Balena Blu, një tjetër lojë e rrezikshme është duke qarkulluar në internet. Loja e quajtur Jonathan Galindo synon të përfshi kategorinë e moshave nga 10 deri në 18 vjeç. Jonathan Galindo, i njohur edhe si Cursed Goofy, është një personazh i përshkruar si një njeri i veshur me një maskë qeni Goofy dhe është i lidhur me sfidën Balena Blu. Përdorues anonim krijojnë profile duke përdorur emrin Jonathan Galindo, duke përdorur imazhe të ndryshme të Cursed Goofy, të cilët më pas ju dërgojnë mesazhe grave dhe fëmijëve nëpërmjet platformave të mediave sociale, duke pyetur ata nëse dëshirojnë të luajnë një lojë, duke ju referuar sfidës së balenave blu, e cila ka ngjeshmëri me sfidën Momo. Nëse ata refuzojnë, përdoruesi do t'i kërcënojë se do të bëjë publik informacionin e tyre personal. Nëse personat të cilët kanë marrë mesazhe do të pranojnë të luajnë, kjo sfidë mund të zgjas 50 ditë me 50 sfida të ndryshme dhe si përfundim, sfida e fundit mund t'i çojë deri në shkaktimin e vetvrasjes.
Policia shqiptare sqaron publikun se pamja e përdorur nuk është pamje e cila detyrimisht duhet të tregojë që përdoruesi saj të jetë pjesë e kësaj sfide, pasi ajo mund të përdoret edhe nga përdorues të ndryshëm për qëllime tërësisht të ndryshme. Imazhet e përdorura në profilet e këtyre llogarive kanë origjinën nga stilisti Samuel Canini dhe datojnë të paktën në vitet 2012-2013. Personazhi Jonathan Galindo aktualisht është i pa identifikuar, por profili i parë i përdorur për këtë qëllim vjen nga platforma sociale TikTok në vjeshtën e vitit 2019. Që nga krijimi i këtij profili, llogaritë të shumta të ngjashme me njëra tjetrën janë shfaqur në të gjithë rrjetet sociale si TikTok, Twitter, Instagram, Discord dhe më shumë, duke dërguar mesazhe tek përdoruesit e këtyre rrjeteve sociale dhe duke i inkurajuar ose kërcënuar ata që të marrin pjesë në këtë sfidë. Aktualisht, sipas të dhënave të policisë, personat më të prekur janë fëmijët e moshave nga 10 deri në 18 vjeç, të cilët bëjnë pjesë edhe në grupet më të prekshme të shoqërisë. Dhe policia bën thirrje por kujdes të shtuar të prindërve dhe monitorim të fëmijëve, sidomos kur vëren se ata ndryshojnë zakonet e të ngrënit apo të gjumit, përdorimi të veshjeve të gjata që mbulojnë mirë pjesët e trupit të cilat përdoren për të mbuluar vetë dëmtimet. Por edhe krimi nuk ndalet. Përparim se ati 46 vjeçar është goditur me thik me ditën e sotme për motive të dobta nga fshinji i tij 31 vjeçari me inicialet as banues në fshatin Kasnic të Fierit. Pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve bëhet e ditur se ai ka ndruar jetë në mbrëmje. 6 orë pas u plagos pas marrjes së informacionit, policia ka bërë të mundur identifikimin dhe ndalimin e autorit. Mësohet se ai është prangosur në fshatin Drizar Mallakastër. 9 kandidatët për antar të gjykatës kushtetuese nuk janë kualifikuar edhe pse 3 prej tyre janë dorëhequr nga gara. Tashmë, institucioni më i lartë i drejtësisë do të mbetet ende pa quorum, çka bën që diskutimi për zgjedhjet e 30 qershorit dhe teatrin të shtyhen së paku në vjeshtë. Gjykata kushtetuese mbetet ende e bllokuar duke shuar shpresat për ta kthyer gardianin e kushtetutës në një institucion funksional. Në mbledhjen e orëve të vona të së premtes, Këshilli i Emrimeve në Drejtësi ka vendosur ndalimin e 9 kandidatëve për 2 vendet vakante të shpallura nga Kuvendi dhe Presidenti. Në një kohë që mazhoranca kërkon me ngul ndryshime në kushtetutë, nuk tregon të njëjtën gjë për zgjedhjen e emrave për gjykatën kushtetuese. 6 emra nuk kanë arritur të kalojnë filtrat e KED-s për të patur një karrik në institucionin më të lartë të drejtësisë, edhe pse 3 prej tyre ishin propozuar si nga Presidenti, ashtu edhe nga Kuvendi. Por ajo çfarë e ka penguar ngritjen e kushtetueses është edhe dorëheqja e 3 emrave të propozuar nga Meta dhe Ruçi për të patur një vend në këtë institucion. Arsyet mbeten të panjohura për dorëheqjen e tyre, pasi në njoftimin e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi nuk ka një shpjegim konkret, edhe pse ishte menduar dëshpresuar se në gjysmën e parë të këtij viti do të kishin funksionale gjykatën kushtetuese. Me këtë vendim të KED-s, ky institucion mbetet ende me 4 antar, edhe pse kryetares në detyrë Vitore Tushës i ka përfunduar mandati. Vendimi për zgjedhjet e 3 qershori, një nga detyrat e vendosura edhe nga Brukseli, mbeten ende në dosje. Të njëjtën fat do të ketë edhe padia për teatrin kombëtar. Koshat e mbeturinave në afërsi të tregjeve janë një ndër problemet që ndeshen çdo ditë dhe jo vetëm tregtarët, por edhe qytetarët që blejnë ushqime. Ata kërkojnë zhvendosjen e koshave në një ambient më të përshtatshëm, por duket se bashkia nuk ka asnjë lloj mase. Situata në tregjet e frutaperimeve në kryeqytet vijon që të lërë shumë për të dëshiruar. Veç kushteve higjieno-sanitare që nuk plotësojnë kriteret e nevojshme për tregtimin e produkteve, gjendja bëhet akoma më e vështirë, kur pranë tyre qëndrojnë edhe koshat e mbeturinave. Era e pakëndshme e kazanëve me plera shqetëson edhe shitësit. Në fakt është shqetësues, sidomos tani gjatë verës, sepse grumbullohen mbeturina, mizat, njëra tjetra infeksione, duke qenë se kemi dhe dyqanin afër, sigurisht që është shqetësuese. Në bazë të metrave duhet të ishte shumë më larg se sa kaq, se diferencë po ta shikosh është 15, ndoshta as 15 metra ajo afër dyqanit, kështu që është shqetësuese normalisht. Qytetarët, të cilët u duhet të nuhasin erën e pakëndshme, kërkojnë marrjen e masave sa më parë. Ku do të veç koshat janë problem? Mjaft është problem, për çfarë të bëjmë? Nuk duhen të jenë në afërsi të tregjet. Ndihet era, po puna që do me pa një vend të përshtatshëm që mos jetë afër tregut as afër e verës. Po ndataj më nuk marrë, vazhdimisht kështu. Plerat janë më gjithandej shumë keq. Shumë keq. Më keq s'ka. Duhet i rregullojnë me kapak duhet të jenë.
Jo vetëm hidh atje, a bie andeja, bi ku të bie. Unë kaloj këte kasile, dhe maskën që mos lihet era. Erë të rëndë shumë kanë, po. Të duhet ta di bashkia. Është rrugë që kalojnë gjithë, edhe ndihet ajo ere keq, edhe janë kudo se nuk janë vetëm këtu. Kjo situatë ku rrezikohet jeta e qytetarëve prej kohësh është shqetësuese, ndërsa deri më tani nga bashkia ende nuk është marrë asnjë masë. Në Borsh, pushuesit nuk janë vetëm në fundjavë, bizneseve është kthyer shpresa për rritjen e të ardhurave, ndërsa pastërtia dhe qetësia duket se ka larguar frikën e koronavirusit. Pas gjysmës së parë të korrikut, pushuesit janë drejtuar jugut të vendit. Pushuesit shqiptar, por edhe italianë e polak kanë filluar të japin shijen e munguar të turizmit Bregdetit të Borshit. Sipas operatorëve turistik, frekuentuesit nuk janë vetëm në fundjavë, çka ka sjellë shpresë edhe tek bizneset. Atmosfera po rritet, janë javor, sot kam parë që kanë ardhur me ditë të zgjatura, tuaj ka shumë pak, për vetëm në arsye ndoshta të bllokimit të rrugëve të Covid-19. Unë pres të rritet fluksi për pushime, kur nuk do të arrim atë çfarë ka qenë në vitet të tjera, por prap jam optimiste që do vinë. Si vjet është vit krize, nuk diskutohet, është gjë globale, nuk është vetëm për ne. Edhe pse nën masa të rrepta sigurie për shkak të Covid-19-s, turistët nuk ndihen të shqetësuar për sa kohë gjejnë pastërti. Ndihemi shumë mirë qoftë edhe për pjesën e pastërtisë dhe për pjesën e gjithë gjërave. Nuk ka asnjë lloj problemi. Në momentin që jemi në natyrë, le të ketë fluks, nuk përbën asnjë lloj. Plazhet e Borshit nuk i ngjajnë atyre të viteve të mëparshme, por sinjalet e para pozitive të turizmit kanë kthyer optimizmin në një nga perlat e Bregdetit shqiptar. Kompania Kurum, e cila operon edhe në Shqipëri, akuzohet për mashtrim në Turqi. Sipas mediave vendase, edhe pse me humbje drejtuesit e kësaj sipërmarrjeje deklaronin fitime, duke arritur të përfitonin shuma të mëdha kredie nga bankat. Kurum po përballet me akuza për falsifikim të bilanceve me qëllim përfitime financiare në Turqi. Madje gazeta Sabah shkruan se bëhet fjalë për mashtrimin më të madh bankar në 10 vitet e fundit, ku janë përfshirë 14 institucione financiare në Turqi dhe 19 në shtete të tjera. Kurum, e cila vepronte në industrinë e hekurit, thuhet në shkrim ishte ndër kompanitë më të mëdha të industrisë së Turqisë deri në vitin 2013, por pas kësaj kur teknologjia ndryshoi dhe çmimi u bë më konkurrues, Kurum nisi të kishte probleme. Sabah, duke u referuar dosjes së prokurorit publik të Anadolit, shkruan se kompania ka mbyllur humbjet duke manipuluar të dhënat e kontabilitetit, duke referuar si sipërmarrje fitimprurëse. Përmes kësaj formule thuhet në material janë marrë $500 milion për i bankave. Edhe në vitin 2016, Kurum Demir u paraqit në dyert e gjykatave për falimentim, por 41 ditë para verdiktit u paraqit një bilanc sipas Sabah i rrem, ndërsa vetëm në vitin 2018 u vendos falimentimi. Gazeta shkruan më tej se Kurum themeloi kompani në Shqipëri, përmes së cilës janë huazuar 210.3 milion euro nga 5 banka ndërkombëtare. Tregtia jashtme ka sjellë sinjale pozitive pas rihapjes së ekonomisë.